Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do të mësoni me mua, mësuese Njomza, njësinë mësimore, zbritja e numrave një shifrore nga një numër katër shifror. Tani, të dashur nxënës, ju duhet të hapni librin e matematikës, faqe 35. Vazhdojmë me detyrën e parë, ku do të njësojmë ndryshimin. Fillimisht, zbritësi ndahet në dy vend. Kër ne i alargojmë, 57-shit, 7. Pra, 57 minus 7, 50. Tani i alargojmë edhe një njëshe. Bëjnë 49. Pra, 57 minus 8, bëjnë 49. Me të njëjtën mënyrë, vazhdojmë edhe detyrën tjetër. 736 e kemi, ndërsa zbritësi është 9. Ndajmë në dy vende. Numrit 736, ja largojmë 6. Bëjnë 730. Tani ja largojmë edhe 3. Bëjnë 727. Për sëri vazhdojmë duke ndarë numrin 5 në dy vende. 5832 minus 2 bëjnë 5830. Tani ja largojmë edhe 3, që më herët nuk ja larguam, dhe bëjnë 5827. Kalojmë në detyrën e ratës, ku ne mund të njësojmë edhe në këtë mënyrë. 8734 minus 7 bëjnë 8727. Numrit 8734, njëherë ja largojmë 4, pastaj 3. 8734 minus 4 bëjnë 8730. Tani këti ndryshimi ja largojmë edhe 3. Bëjnë 8727. 8734 minus 7 bëjnë 8727. 6736 minus 8 bëjnë 6728. Fillimisht, numrit 6736 ja largojmë 6, më pas ja largojmë edhe 2. 6736 minus 6 bëjnë 6730. Tani ndryshimet, pra numrit 6730 ja largojmë 2, ndryshimi është 6728. Pra, 6736 minus 8 bëjnë 6728. 3112 minus 7 bëjnë 3105. 8605 minus 6 bëjnë 8599. 4334 minus 5 bëjnë 4329. Kalojmë në detyrën e radhës, ku në njërën shkollë të qytetit janë 1203 nxënës, ndërsa në shkollën tjetër janë 7 nxënës më pak. Sa nxënës janë në shkollën e dytë? Ne, nga numri nxënësve që kanë qenë në njërën shkollë, pra 1203, ja largojmë 7 nxënës, që është ndryshimi 1196. Pra, në shkollën e dytë janë 1196 nxënës. Vazhdojmë me detyrën e radhës. 2358 minus 9, bëjnë 2349. Pra, zbritësi është 9. 7522 minus 4, bëjnë 7518. 4625 minus 8, bëjnë 4617. Dhe në fund kemi 1962 minus 4,
1958. Pra, zbritësi është 4. Vazhdojmë, plotësojmë tabelat duke gjetur në ndryshimin e numrave. 4212 minus 6 bëjnë 4206. Tani, 4212 minus 7 bëjnë 4205. 4212 minus 8 bëjnë 4204. Tani kemi numrin 1684 minus 6 bën 1678. 1684 minus 7 bën 1677. Tani në fond ja largojmë 8. Pra, 1684 minus 8 bën 1676. Me të njëjtën mënyrë vazhdojmë punojmë edhe tabelën tjetër. Izbritshmi është 6884, ndërsa zbritësi 5. Ndryshimi është 6879. Izbritshmi mbetet i njëjtë, ndryshon vetëm zbritësi. Pra, 6884 minus 6 bëjnë 6878. Tani ja largojmë 7 dhe ndryshimi është 6877. 2391 minus 5 bëjnë 2386. Tani ndryshojmë zbritësin. Pra, zbresim me numrin 6. 2391 minus 6 bëjnë 2385. Dhe krejt në fond, ja largojmë 7. 2391 minus 7 bëjnë 2384. Të dashur nxënës, ju faleminderit për vëmendjen tuaj, ndërsa ne do të takohemi sërish në njësinë e radhës. Miru pafshim!